E deputetët e opozitës në Shqipëri sërish e kanë bllokuar me karrike foltorën e sallës së seancave plenare të parlamentit, duke shkaktuar kaos edhe me gaz lotcjellës. Ish kryeministri Sali Berisha ka nisur fjalën e tij live në Facebook teksa qëndron përpara grumbullit të karrikeve të kthyra përmbys me sallës së kuvendit. Kjo është sot salla e parlamentit të vendit. Vazhdon mosbindja civile parlamentarëve të opozitës, ka shkruar Berisha në Facebook. Salet e 5 vota kundër nuk miratohet. Projekt ligj për disa shtesa në ligjin numër 7895 datë 27/1995, kodi penal. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje Alban Bajram.